Horoskopi mujor, janar 2021. Për të njoftuar të parët për horoskopin ditor apo mujor nga astrologu italian Paolo Fox, juftojmë të abonojnë në kanalin tonë të YouTube-it në Publi Alp duke bërë subscribe. Do të kalojmë tek horoskopi i shenjës së Virgjereshës për muajin janar të vitit 2021. Është e qartë që po ndaleni dhe do të ngadalësoni në ritmin me të cilin keni punuar për disa kohë dhe tani jeni të gatshëm që të bëni gjithçka në këtë shtëpi. Një person i caktuar nga familja juaj ndihet pak i vetmuar. Ju duhet t'i tregoni atij apo asaj më shumë vëmendje dhe gjithashtu nuk do të kushtonte shumë kohë. Mjafton impenjimi juaj. Marrëdhënia e trazuar dhe e tensionuar sentimentale dhe botës dashurore më në fund do të vendoset në rrugën e duhur dhe sado pak do të qetësohet. Ju nuk do të ankoheni për mungesën e punëve shtëpiake. Ata do të thithin plotësisht kohën tuaj të lirë. Pas javës së parë të muajit do të gjeni veten kur ngadalësoni ritmin dhe do të kufizoni në fushën tuaj të aktivitetit. Me të vërtetë do të jetë koha e mirë për të bërë më shumë përpjekje. Në të kësaj relaksoni dhe shijoni qetësinë e merituar. Në fund të muajit bëhuni gati për një ngjarje paksa stresuese në punë. Do të jetë një atmosferë nervoze midis kolegëve dhe mundohuni të zotëroni situatën dhe t'i tregoni të tjerëve se çfarë do të thotë paqja. Do të vëmë numrat e rëndësishëm të kësaj shenje astrologjike për këtë muaj, të cilat janë 11, 12 dhe 15. Datat e rëndësishme të muajit janar për gjatë vitit 2020 për këtë shenjë astrologjike do të jenë 6, 9, 16, 25 dhe 29. Një shënim i veçantë i muajit janar për vitin 2021 për këtë shenjë astrologjike do të jetë një kolega apo një kolege që do t'ju ndihmojë, do t'ju vi shumë në ndihmë dhe ju duhet ta pranoni. Jini vigjilent sepse më vonë do të keni nevojë për ndihmë dhe do t'ju shndrohet fryma në shfrymzim. Mos lejoni askënd të përfitojë nga puna juaj e tepruar.